Zgjedhjet në Partinë Demokratike të Shkodrës kanë rezultuar me surpriza. Kryetari në detyrë, Ramiz Çobaj, ka mundur të marrë 241 vota përballë kandidatit Xhevdet Amulli, i cili u mbështet nga 243 anëtarë. Në përfundim, komisioni evidentoi 8 vota të parregullta. Për të deleguarin Flamur Noka, procesi ishte tërësisht demokratik. Partia Demokratike po jep leksion se si zhvillohet një proces, si votohet dhe si numërohet live me transparencë absolute. Tani sfida e radhës që na pret është ajo e zgjedhjeve lokale dhe e zgjedhjeve politike. Kryetari i ri Amulli falenderoi mbështetësit dhe vuri theksin se lufta nuk është brenda vetes, por me rivalët politik, dhe tashmë nisin sfidat e forta. Nuk e kena luftën brenda vetit, na luftën e kena me krajin tjetër, e kena me Partinë Socialiste. Në Vlorë, Genc dhe Romena e fitoi me 12 vota diferencë ndaj konkurrentin Gjergj Nika. Në Lezhë, Zef Gjoka është zgjedhur kryetari i Partisë Demokratike. Unë vizoj si fitore në radhë parë të gjithë demokratëve të Lezhës. Në datën 15 dhjetor, PD ka parashikuar zhvillimin e kuvendit kombëtar, nga ku do të zgjidhen dhe struktura drejtuese.